Jemi në përdorimet e around. Siç e pam pak më sipër, pra kishe goxha përdorime që edhe about them around mund të zvendësoni njëra tjetrën. U ulëm rrotull tavolinës. We sat around the table. Këtu, në momentin që nuk do them që zvendësohet nga ajo, dihet se është vetëm around dhe jo about. We sat around the table. Ai hodhi krahun asaj. He put his arm around her. Edhe këtu do të thënë këtë fjali në përgjithësi përdorin diçka tjetër, nuk e mbaj mend konkretisht, por vendosin diçka tjetër, nxënësit pa në vend around fusin fjalë të tjera. He put his arm around her, I hodhi krahun. Ajo kishte një shall në qaf, she had a scarf around her neck. Jo me in, jo me on, jo me at, siç përdorin nxënësit, po around, sepse është thelbi që shalli vendoset rrotull qafës, prandaj është around në anglisht. Hëna rretullohet rreth tokës. The moon goes around the earth. Eca rrotull cepit të godinës. I walked around the side of the building. I walked around the side cepës of the building. Ndërtesë në përgjithësi ose godinës. Teksa u nis autobusi, ajo u kthye dhe na përshëndeti me dorë. As the bus left, teksa është as, she turned around and waved goodbye to us. Fillimisht në left është pas simple e leave, nisemi iki. She turned around, ajo u kthye, and waved goodbye to us. Dhe na dha, le të themi, lam të mirën duke na përshëndetur me dorë. Nuk ka gjë këtu, turned around, kthehem, fëmijët po vallëzonin në përdhom, këtu tani. The children were dancing around the room. Nxënëse thuhet kjo around, sikur është diçka tjetër. Në për është përkthimi, jo rrotull. Nuk ka fare lidhje me përkthimin rrotull që pam në fillim. Nuk do ketë përdorim tjetër përveç se around. Stop walking around the room, mjaft erdhe vërdall në përdhom, siç e kemi marrë tek niveli 1. Pra around jo vetëm me përkthimin rrotull apo rreth. Kalova një vit duke udhëtuar në Afrikë dhe në Lindjen e Mesme. I spent me të në fund se është pa rregullt, past simple, I spent a year traveling, duke udhëtuar me në sigurisht, around Africa and the Middle East. Ajo kaloi rrotull një pjatë me biskota. She passed the plate of biscuits around. Pass around, jap secilit një nga një. Ky është thelbi pass around. Can you pass them around? Pa nëse dikush thot can you pass them around, do thotë që a mund t'i japësh nga një gjithë secilit, ta kalosh nga fillimi deri në fund. Virusi është shpërndar ose është përhapur. The virus has been going around. Fillimisht në shqiptim jo virus, po virus me në fund. Virus has been going around, është përhapur gjithandej. Ai lë gjithmonë rrobat sa ndaj këtej, fjalia që thamë tek about, he always leaves his clothes lying about, e pam pak më sipër, këtu është lying around on the floor. Ajo shkoi në qytet dhe kaloi 2 orë vetëm duke ardhur vërdall. She went into town, pra into bashkimi in dhe to bashk, do e marrim edhe më vonë si parafjalë me vete, and spent 2 hours just walking around. Pra spent në past simple, walking around, duke ardhur vërdall. Ti çojmë fëmijët në park në mënyrë që të vrapojnë pak. Let's take the children to the park so they can run around a bit. Pra apostrofse us, let's take the children to the park so they can run around for a bit. Edhe këtu, run around, me qenë se shikohet kjo around, vrapojnë vërdall. Nuk themi në shqip vrapojnë vërdall, vetëm vrapoj, por në anglisht nuk do dëgjohet kjo lloj fjalie so they run for a bit. Nuk dëgjohet asnjëherë. Run around është përkthimi në shqip vrapoj vetëm. Nuk është nevojshme të përkthehet me ndonjë fjalë tjetër përveç se vrapoj. Jetoja këtu rrotull ose jetoja këtu afër. I used to live around here. Sigurisht në shqiptim jo used, po used to me sa. I used to live around here formon të pakryerën. Jetoja diku këtu afër ose këtu rrotull. Ajo nuk të gjendet kur pranë kur ke nevojë për të. She's never around when you need her. Pra, you need to be around her now at this difficult moment. Duhet të qëndrosh pranë asaj në këtë moment të vështirë. Pra, being around someone të qëndrosh pranë. Do dukesh këtë javën tjetër. Will you be around next week? Be around. Ose is he about, siç e pam tek më sipër, ose is he around, a është këtu ai, a është në shtëpi ose a është në zyrë, varet se në çfarë momenti jemi. Ka rënë gripi gjithandaj për momentin. There's a lot of flu around at the moment.